Të njëjtën për vizitë në Kosovë ishte kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kryeministri shqiptar u takua me presidentin e vendit Vjosa Osmani, kryeparlamentarin Glag Konjufca, por edhe homologun Albin Kurti. Ky fundit nuk tregoi gatishmëri për të takuar, pavarësisht se Rama tha se plotësoi merakun e Kurtit për nënshkrimin e 15 marrëveshjeve në ndërshtetërore. Refuzimi i Kurtit për të takuar me Ramën erdhi pasi kryeministri i Shqipërisë anulloi mbledhjen e përbashkët të dy qeverive, vetëm një ditë më parë se ajo të mbahej, me arsyetimin se situata në veri dhe zhvillimet në Kosovë pamundsojnë mbajtjen e asaj mbledhje. E pas takimit, Osmani Rama nuk ka patur konferencë për media, derisa lidhur me këtë takim është lëshuar një komunikat për media nga zyra e presidencës. Sipas njoftimit nga presidenca, në takim u diskutuar për samitin e NATO-s, i cili do të mbahet gjatë korrikut në Lituani, për samitin e procesit të Berlinit, i cili do të mbahet në Tiranë në tetor të këtij viti, si dhe për situatën aktuale në Kosovë e rajon në raport me zhvillimet e fundit të sigurisë në veri të vendit.